Tëguat njani prej mretve ka po anër që i kanë ra këtë dhamë. Vesh një dhamë i ka metë, edhe i ka thirë këshiltarë, edhe i ka vetë, qëfar do me thanë një ka kjo anëra jam. I ka thanë njani për ty në thotë, kanë me të vdikë këtë antarë të familjes, ki me metë vesh vetën, edhe ka dënu. E ka arë tjetëri, i ka thanë, kanë me të vdikë këtë antarë të familjes, ki me metë vesh vetën, edhe ka dënu. Ku ka arë tjetëri, një që i ka zgjedh fjallët, mi a thanë. Ka thonë, kuptimi anërës është se ti ki mërnu mas gati prej antarëve të familjes. Do më thanë, a pe ti bjen kanë me dhe krejt ki me dhe zhvetën. Vese forma që shë ja ka thanë me butësi, ja ka thanë me mirësi. Edhe jo, kur t'ju falë një njerëzve për islam, kur t'ju thirë një njerëzve në islam, zgjedh një fjallët edhe më nënë mi a thanë sa me mirësi.